Du me thonë për se si djesa për me folë që ishë herë të parë, por ma shpejt një thes me pleshta ti bojnë bashkë se du shqiptare. Sa jonë fiset për mi dhe me bashkim dritë kanë dalë, ka qi dreq i pushmi ne e mëth me konë atë dy një fjallë. Këtu kujtonë dhe se cildi që ka menë edhe me shqitë. Jo, heu po që asë janë menë të firi për me rritë në përborriza. Sa bojdi shumë ku shpahiri të i nëjë pësetë, të i nëjë hunë miza. Ka përda hëjusën. Abonin. Për me nëllë, ka ca fytjen me zvetina. Qështu ju thejgja. E më ka shkua fjalla, aty. Në sëpë. E më kanë thirë, e më kanë thonë në mirë, krejtë. Filan dorsmen, qysh muqe me mushtin një thes, pleshta e dy shqiptarë nuk muqe mi gjetën me një gujë. Unë e quhem Osman Mehmet Ajvazi. I Miradijës, tash po i thonë Miradijë, se do brevi kemi thonë. Mati i kanë thonë Miradijë, kohën e Turqisë. Këtu, në Miradi, vetë që kjo shpi e jemja, është honedon. Nuk jemi të ardhën për i kërkohit. 300 vjetë, 400 vjetë, këtu një tema konë, një shpi, nuk jenë bo dy kur, nuk jenë ashtuë. Babgjyshi im e ka pas emnin Osman. Gjatë jesës me Tokjo morë, bujkjëm, i shkollun të sëmë. Mirë po në qatë shkollën isho Jugoslavi që jëmë shkone, i kumë jëmë konë aty, i kumë morë dokë pak, mësim këmë posë, se këmë posë të ohtë mëve, pak. Se më kujë shkollun të folë. E kumë ledzua Dërmjedin, e kumë ledzua Zanonin, e kumë ledzua, po Librën e Hasan Prishtines, Tiz Boletinit, krejt libra t'i kumë ledhuë. Krejt i kumë ledhuë. Tana. Këtë lirjen e Prizrenit, bilet Shqipëris e kom. E kom edhe historien shqiptare që obotuën Shqipëri, në kohën e Mverhojës. Që ta shtë abijë këshyre. Qito libra, libra që kumë gjithë. Pe e morë, e me ledhuë se kumë ledhuë. Po më kanë dole edhe ato, se shumë këmë ledzuë, shumë. Jëmë qërru të i ledzuë. Dej ditë që në lëtë nuk e nërë qa ledzimin, nërhijet pëmbe që aty. Tashtë jëmë qërru së po mujë me ledzuë. Po ku e shëh libri? Kom marak me morë. Jo për veti. Kom libra. Po me javlonu nipave, mesave, djemve. Që le që ka aty, ndorët me ledhuë që ku ka. E qështu e kom që jetën dhe këtër që sëndë. Kom ledhuë libën e Skenderbeut. Për e citojnë dërsh. A e thëmë. Dita që i bëdhë Skenderbeu. I thiri shokët e vetë. Sa shkon i thiri mi shokët e luftës. Se une dhe me dhonë jetën e punit. E i shtrim dyshek, shku në rëthekun. E u tha, o vlozën shqiptarë, ju këmë thirë që jëmë thëmë do fjallë, deri sëtë sa jëmë gjallë, si në gjiri e kuroni, që se ndojnë për enin, shoku shoku në mëse hani, si punojnë ata të zinë. Besa është e gjithësis, e birë nënë e kemë një thisë, zotin sonin kur e kryoj, e gatoj që në kanibalt, me në fëtyrë ashtë të nëndë. Po si kur këtu, si në atë jetë, Zotë ju një i vërtitë. U mërzitën shokët, kur dheqë edhe shpirtin, u quni mërësorë, tha burra, Skenderbeu pëse ka pëdekë, bitë e tina gjallë kanë mejtë. U quni qëtën, në të dekë, në të qëllinë. Tha amanet në kalonë leka, me thonë fjallin, me mojt besen, me dhonë buk, me këthët e rvesen. Shqiptarë tradit e kanë, amanet e kanë pe të parëve tonë e pe Skenderbeut, mikë pritjen me pasën të madhe.
edhe aty na kam prit.